Elgit Doda bën deklaratën e fort kundër Donaldit dhe Romeos. Nuk ju duroja dot. Elgit Doda do të jetë I ftuar I radhës në emisionin e tyre, ku duket se kjo do të jetë edhe intervista e parë e Elgitit me Klean dhe djalin e tyre. Nga promoja dëgjohet se teksa I thot Donaldit dhe Romeos, kam patur një mendim për ju që si duroja do të fare. Ndonë se sot janë mishë të ngushtë e numërojnë disa bashkëpunime. Për të lidhur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Më parë duket se Elgiti nuk ka patur të njëjtën ndjesi. E po, gjërat ndryshojnë me kalimin e kohës.